Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah, salatu wa salamu ala rasulillah, wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Allahun azza wa jalla falenderojmë dhe lusim Allahun e madh që na bën nga robët e tij falendërues. Lusim Allahun që na bën nga robët e tij adhurues të denjë ndaj tij, mirënjohës për ulur vazhdimisht ndaj Zotit xhalla xhelaluhu. Sikur që lusim Allahun xhalla wala që lavdata dhe bekimet e Allahut të jenë mbi Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, familjen, shokët dhe të na bën neve nga ata që e ndjekin këtë rrugë deri në ditën e fundit të kësaj bote. Patëm rastin që në takimin e parë të flasim për emrin e Allahut at-Tayyib, për kuptimet e tij dhe për ndikimin e tij në jetën e përditshme. Dhe përmendëm se Allahu xhallahu ala është i mirë dhe duhet ta kuptojmë drejt këtë që ja pohojmë Allahut azza wa jall se ai është i mirë. Dhe se çdo gjë që vije prej tij, atëherë duhet të jetë e mirë. Qoftë jetë saktimi i tij apo shariati i tij apo çka do të qoftë që vije nga Allahu xhallahu ala. Dhe gjithashtu përmendëm se njeriu që don të afrohet Allahut azza wa jall duhet këtë ta bën me atë që është e mirë. Qoftë sadaka, vepër, fjalë, çka do të qoftë ajo. Dhe pika tjera që përmendëm në pjesën e parë. Vazhdojmë tutje me pikën e radhës që ka të bëjë me ndikimin e këtij emri në jetën tonë të përditshme. Allahu xhallahu ala është i mirë dhe në kuadër të kësaj nënkuptohet se edhe ata që e ndjekin ligjin e Allahut azza wa jall dhe ata të cilët e zbatojnë urdhën e Allahut xhalla xhelaluhu, ata të cilët mundohen që Allahu t'i afrohen me të mira, nënkuptohet domosdoshmërisht se këta janë të mirët apo këta janë të dobishmit, këta janë të përshtatshmit, këta janë ata që vazhdimisht për tyne ka hajër dhe ka të mira. Në anën e kundërt janë ata që janë të këqij, ata që fjalët i kanë të këqija, veprat i kanë të këqija, fitimin e kanë të keq, e kështu me radhë. Dhe në kuadër të kësaj ndarjeje, besimtari duhet me ditë se me këtë duhet përshtatet. Dhe në bazë të çkafit duhet të matë do të thotë mirësinë e tij. Njëri i cili për shembull nuk mund ta gjejë vetën e tij në mesin e muslimanëve, por më komod dhe më vështirë gjenden në mesin atyre që nuk i kanë fjalë të mira, atëherë kjo ka një problem. Edhe nëse nuk flet keq ky, por vetë përshtatshmëria e tij me njerëz të këqij jep me kuptues se ky ka një defekt. Gjithashtu kjo vlen në çdo aspekt, edhe në aspektin bashkëtorë, edhe në aspektin familjar, edhe në aspektin shoqëror e kështu me radhë. Dhe Allahu xhallahu ala shikoni në surën An-Nur, në ajetin 26, Allahu xhallahu ala thot: "El-khabithatu lil-khabithin." Khabithat, ata që janë të ndyt, ata që janë të këqij, ato el-khabithat, femrat, gratë që nuk janë të mira, nuk janë të mira në fjalët e tyre, nuk janë të mira në sjelljet e tyre, nuk janë të mira në moralin e tyre. Këto janë të përshtatshme lil khabithin. Për ata që janë kështu sikur sa ato. Apo për ata që nuk janë të mirë në fjalët e tyre, për ata që nuk janë të mirë në sjelljet e tyre, për ata që nuk janë të mirë në moralin e tyre, në derën e tyre kështu me radhë. O tayyibatu lit-tayyibin. Ndërsa gratë e mira, femrat e mira, jo në kuptim të pamjes të mira, po në kuptim të fjalëve dhe sjelljeve dhe moralit të mira, këto nuk mund të jenë për dikë tjetër pas për të mirë të ngjashme si ato. Dhe kjo na vije përballë një përgjegjësie të madhe se njeriu fillimisht duhet shikuar se me kë po martohet, apo kujt po i jep vajzën e tij, apo kë po e përzgjedh për djalin e tij, për vllahun e tij, për motrën e tij. Nga se Allahu thot el-khabithatu lil-khabithin. Këto kategori janë ndara. Kjo është për këtë, e kjo është për këtë. Prandaj përshtatshmëria mes dy bashkëshortëve duhet fillimisht të fillon prej këto. Prej përshtatshmërisë në këtë mirë që Allahu xhallahu ala ka përmend. Në zakonisht njerëzit për shembull nganjëherë pyesin: "Hoxh, a bën më nejt me një vajzë nga se kam nevojë më njoftu me ta?" Edhe më njoftu me ta, probleme kam më hareme, se ne kam me abo do pyetje që s'kam qefa me një apëtën. E sa ki nevojë ti më nejtë kaq, po një mujë ditë.
Don 30 herë kanë me dal se i ka do pyetje. Dhe mund të sirtë mahremi sa më larg se s'ka çka ky do pyetje që apo e çka do më ditë për saj? Ose ajo më ditë për tinë çka? Allah thot at-tayyibatu lit-tayyibin. Nëse është e mirë për ty është atë. Nëse është i mirë për ty është. Janë të gjëra do të standard i pandryshueshëm në përshtatshmëri dhe në përputhshmëri. Gjërat anësore që mbesin jashtë kësaj shihen me sy. Apo, për shembull, pamja e jashtme fizike mund të jetë një element i rëndësishëm në përshtatshmëri. Këtë e ka liu çfarë me këqyr. Në esencë, nëse ke njet me marr zban me këqyr. Por nëse ke një proces të fejesës, po më nej për me shiku, lejohet me këqyr. Lejohet me shiku në sy, në fytyrë, lejohet me shiku. Edhe femra mashkullin, lejohet me shiku. Do të thotë, fjalët i ka të mira, sjelljen e ka të mirë, moralin e ka të mirë. Pamjen peshe, çka dën mua ala? Tash nuk mundesh komplet apo me i detalet e detaleve të këqyrën nëse unë i them kështu çka thot. Nga se këto gjëra ndryshojnë me kalimin e kohës. Ndryshojnë, edukohen, kuptohen, te kalohen me lenin Allah xhelalu ala, nëse është e mirë. Nuk ka mundësi të jetë e mirë e më vonë mos u dalë e mirë. Apo, po nëse është e mirë, del gjithë e mirë. Andaj nëse është e mirë, në çfarë arsye? Në këto pika që Allah xhelalu ala ka përmendur atë. Prandaj ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, "Men ja'akum kush ju utsakat derën." Apo mashkull muslimanëve, "Tardawna dinahu wa khuluqa." Jeni të kënaqur me fenë e tij. Çish me fenë e tij? Me kuptimin e fesë së tij, me praktikimin e fesë së tij, ai i kënaqur, fal, gjinon, haram zban, ai i kënaqur po. Wa khuluqa, edhe jeni të kënaqur me moralin, sjelljen e tij, është arrogancë, është i vrasht, është i pasjellshëm, i paedukuar, është i mirë, apo i mirë në fe, i mirë në sjellje. Thot pejgamberi fezawiju, me herë jep janë jaftë. Fezawiju. Apo illa, nëse nuk e bëni kët, atëherë bëhet fesade shkatërrim tokë atë. Shikoj çka ka lidh, pse njëri përshtatshëm me kërkë, çfarë do më të mirë mo. Andaj hyra në disa detale e prish. Na duhet të dim e mira çka është edhe e keqja çka është, sipas asaj që ka përcaktuar shariati. Por ka herë din që të jetë e mira dikun tjetër. Andaj në bazë të kësaj bëhet pastaj jeta jo në bazën e asaj që shariati ka thonë e mirë. Gruaja vlerëson burrin për të mirë në një mejdan tjetër jo shariatik. Edhe burri e vlerëson gruan e tij të mirë për mejdan tjetër jo në shariatik. E kur ndrohet mejdani i vlerësimit, apo shpartallohet familja. Pse nuk ka bazë stabile për vlerësim. Sot i pëlqen kjo, mas një vete ja, tash kjo, tani s'm ka rënë mend se e pash të filoni edhe që kjo, apo gjithmonë diçka nis me i pëlqyja. Prandaj përshtatshmëria mes bashkëshortëve është e kërkuar. Por kjo përshtatshmëri fillimisht origjina e saj dhe esenca e saj është përshtatshmëria në këto dy gjëra që ka përmendë pejgamberi sa, në fe dhe në moral, në sjellje. Pjesë të tjera mund t'i përshtaten kësaj. Me kalimin e kohës. Nga se ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, la yafruku mu'minun mu'mina. Mos të largon, dhe mos të konsideron të papërshtatshme një besimtar, një besimtare për shkak një tmete që e ka. Ka se nëse ka një tmet, e ka një të mirë dikun tjetër. Shikoj që na mëson pejgamberi si me shiku në jetën bashkëtorë. Apo nuk ka njëri për krym. Apo e atëherë, përsa çdo kush për neve është me tmeta dhe me mangësi, sy duhet me qenë të kthyra ka duhet me qenë të kthyra syt nga aspekti që shariati i ka thonë e mirë, që tu nëse ka të mirë, veç që të moj syt. Tek feja dhe tek morali. Pjesë tjera i zbukuron dhe i plotson ky aspekt. Por kush i mon syt dikun tjetër, apo nuk i del gjithë mirë. Ai që i mon syt ka bukuria, ata një jetë e mirë, ja,
një sprov si jetë e mirë më aftë. Apo ka mundsi bukuria është relative. Në fillim mund të jetë shumë e bukur, apo po si pasojë një smunë të caktuar që këtë mundë me pas, apo ndodh që të deformohet. E tani syt i ke pas bukuri. E ka deformuar, tash është më e mirë. Si nuk është e mirë, bëhet e papërshtatshme atë. Në qoftë se shikon gruaja syt i mirë, ku është i mirë? Në xhepin e tij apo. Apo atëra sysh lëviz atje hesapi i xhepit, që ashtu të lëviz dhe fjala i mirë e jo i mirë. Apo kjo bëhet problem atë. Andaj ka ndodhur një rast interesant në kohën e Haxhaxhit apo. Haxhaxhi ka pas një gru ka qenë shumë e bukur. Por Haxhaxhi u koni shëmtuar edhe në vepër edhe në pamje. Apo më i shëmtuar u kon në vepër as në pamje, apo dini çfarë zonjore ka qenë apo. Edhe gruaja e Haxhaxhit një ditë duke u rregullu dhe duke u zbukuru, i ka i vetja në qef fort. Apo edhe thu se ka më thonë ku i rash hisun këtij far mos vetja. Edhe e ka restuar një poezi, ka thonë në kodër saj poezi arabisht, bukuria së është në gjuhën arabe, po kuptimi i saj ka dash me bë dallimin mes asaj dhe burrit saj. Edhe ka thonë, e dini që të arabt për bukuri edhe për trimni sillen kuajt. Kali është sinonimi fuqisë edhe është sinonimi bukurisë, është sinonim i trimnisë shumë sene, nga se domosht është e luftave dhe kujdesen shumë për te, kështu me radhë. E ka thonë gruaja e Haxhaxhit, ka thonë në qoftë se fëmia dalin për dikujt se une patjetër kalorës do të jenë. Apo nëse më gojnë mu dhe dojve, veç 3 më kanë me dalë aftën. Thot po në qoftë se i gojnë ati tjetërit për Haxhaxhin, apo dalin mushk. Mushk është kombinimi gomarit dhe edhe i kalit, kombinim. E ai është gomar, që në gjuhën arabe dhe në çdo gjuhë të botës gomari është për nënçmim, apo magar, dihet. Apo edhe enin Haxhaxhi, sa ajo ka dhënë me tregu një papërshtatshmëri. Po ku ka shiku, te Haxhaxhi ku kish kçyri, kish dal mushk. Ai s'ka problem, se Haxhaxhi çfarë ka te ke kçyru, kish me dal çështu. Por ajo ka shiku me një aspekt caktuar fatkeqësisht, apo ka shiku tek aspekti i bukurisë së saj dhe periardhës. Edhe kur ka një Haxhaxhi për këtë revolt të gruas së tij se s'ka kënaqur përshtatshëm për ty apo, atëra ka dash me nënçmu gruan e vet. Edhe për me nënçmu gruan e vet, ja ka dhënë, si më thon, 100.000 euro. Ja ka dhënë njënit për njerëzve që ja ka delegu, kanë shkuar te ajo, thuaj ç'është të parë, mos më met keq për buk, apo ndërsa el shumë i jap. S'ka dash as vet marr me thonë i el shumë. Në nënçmim total, pe larg. Thuaj se as me pasën e shonë mua. Apo po kjo gruaja e shkon më eksperte në nënçmim se Haxhaxhi. Edhe i ka thonë atij të deleguarit që ka me elshu, i ka thonë ditë më të gëzume kur s'kum pas. Andaj 100.000 euro të mia hedije ty për këtë lajm të mirë apo. A? Edhe kur e ka lshu Haxhaxhi, kanë dëgju Abdul Malik ibn Marwani. Kanë dëgju Abdul Malik ibn Marwani që kon halife. U kon patroni Haxhaxhit. Ai u kon njëri që padyshim historia tregon për të që veç Haxhaxhi atij është ulë në dy gojë. Abdul Malik ibn Marwan ka qenë halife i muslimanëve që padyshim në kohën e tij janë çliruar shumë vende të botës. Kur kanë dëgjuar për këtë grup, edhe kanë dëgjuar për këtë rast që ka ndodhur, ka thonë unë e martoj, halifja. Pe Haxhaxhit në halife. Edhe ka dërguar me kërku dorën e saj. Kur e ka dërguar, e ka thonë përfundon këtë nënçmimi i Haxhaxhit, hala. Apo shikoj pa përshtatshmëria që po flas për to, apo se ky rast e ka një simbolik, e ka një mesazh. Se njerëz ku nuk përshtaten çka duhet, apo veçanërisht në jetën bashkëtorë, pastaj nuk përfundon më fjala e nënçmimit, apo nuk përfundon më ankesa, që të zbuhet rahat, krejt tjerat pastaj nuk ka rahat.
Këtë gjithmonë i duket keq, edhe kur i fol për mirë duket që keq për i thëtë. Pse? Se burimi është i papërshtatshëm atë. Andaj shikoj kjo gru su mjaftu me atë nënçmim edhe me ndarje, apo si pasojë papërshtatshmërisë me haxhaxhin. E tash i ka rasti, ti çapo përzihesh me haxhaxha, po të lip halifja. Ama gruaja, apo që ka thonë Jusufi azem inna kaydahunna adhim, kurthat e tyre janë të mëdha, që ditë me pështillë me bë, çuditësh. Apo andaj ka thonë si përgjigje kjo gru halifës. A dhe që kërë konë halifja në atë vakt, s'ka sot, mi thonë kërë, kryetar shteti, s'ka si sot. Nuk ka sot term që i thush, qka i bjen me kush me të lypë sot, s'ka ashtu sot. E ka pas gjysë në dynjes, me plëk të milion, e ka pas. Edhe gjysë në të jënë trem, me bo me shku, me pa ondër, me na marë, na meraj. A kuptoj që kjo konë, abdune e kemë bërvani, apëtën. Kjo e ka lypë, apëtën. I ka thonë me një kusht, po pranaj veç me një kusht, po qëtë kusht të halifës, dhe kujna, ati që ju ka dridh haxhaxhi. Ka thonë cili është kushti, ka thonë që karavanin e dasmorëve, ata apo që atëre kanë thotë me ngrej haxhaxhi. Edhe me kusht mu vesh në tesha që i ka vesh kur u kon çoban, jo tash që u bë mirë. Tash o komandant tash zot ja. Jo me tesha ata. Çu u vesh kur i ruaj ke delet, atë kur u kon kërkush hiç. Çashtu mu vesh apo. Abdullah ibn Mas'ud ka bëu sa haxhaxhin apo. Konzumçar haxhaxhi konzumçar i madh, ju ka dridh gjysa e shtetit sa më ka dridh. Ka vronë njerëz si me pi ujë haxhaxhi. Me po kur ka ardha i madhe, u palu haxhaxhi. Shikoj spona edhe këtu zullumçari sa i madh është, ja bën Allah xhallahu që kush e nënçmon. Gruaja vet e nënçmon, e poshton. Edhe i thot ti ma bjen të pallati. Edhe s'ka çare, pa tjetër sa halife. Edhe i ngrati vesh tisha të çobanit kërkon. Apo e kap devën që në tokë kon gruaja, ish gruaja e tij, apo thon pjaçan halifës. Çfarë nënçmimi apo? Edhe ambaron këtë ja. Hala ja e kap protokollin e nënçmimit, hala aktiv. Që çfarë nënçmimi ja ka bë? Hala aktiv. Çka bën? E merr një dirham. Dirham edhe dinar, dallimi është se dinari është i arit, e dirhemi është i argjentit, apo? Dihet dallimi mes arit dhe argjentit. Edhe ajo e merr dirhemin e argjentit edhe e gjun para konve të haxhaxhit apo. Edhe thot çat parë më jap. Se më rapi durrëve. Thot më jap çat dinar që më ron tokë. Aja ka gjujt dirham. Aja ka gjujt argjent. Thot ama çat dinar të arit që më rapën. Aja merr i shkreti, e kap, thot koka dinar koka i arit. Thot e pas ka ndru Allahu argjendin me ari. Apo ti e kon i pa një e koni ama po më çon zoti te ari ato. Para nënçmim mas nënçmimi apo. Andaj dua të them që pa përshtatshmëria nganjëre din me qenë burim i vazhdueshëm i problemeve, të vazhdueshme, të paqena, të pa ekzistuara. Nuk në esencë s'është problemi. Andaj nganjëre për shembull kur dy bashkë kanë probleme dhe ankohen, ti e vren se problemi nuk është në ato që ata ankohen. Apo po problemi ka një burim dikun tjetër se syt e të dyve nuk janë ku duhet të kshyrë. Ani se shkyr ku duhet, apo gjithë mundel se s'po mbjen tamam. S'po mbjen tamam. A ke pa kur fëmis ja blen një tesh që si pëlqen? Apo ja thot ka gjon shumë, ngush po mbjen, kpuca, gishti po mbron. Ai s'është ka vron esencë, apo po për të qenë të përshtatshme e duhet me trillu diçka që s'pi bjen tamam atë. Prandaj edhe në bashkëtorë zakonisht problemet janë për shkak se përshtatshmëria nuk është lidh ku duhet. Atje që Allah ka at-tayyibatu lit-tayyibin. Të mirat janë për të mirët. Të mirat janë për të mirët, ndërsa të këqijt janë për të këqijat. E kush janë të mirët? E kush janë të mirat? Çe kush janë të mirë, e kush janë të mirat. Allahu xhallahu ala kur thot për besimtar thot: "Wa hudu ila at-tayyibi min al-qawli wa hudu ila siratil mustaqim." Allahu xhallahu ala për besimtar thot: Allahu i ka udhëzuar ila at-tayyibi min al-qawl. Tayyib në fjalë të mira dhe i ka udhëzuar në rrugën e drejtë. Që ta janë të mirët. Ata që në rrugën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam.
ata që jetën e tyre e kanë të ndërtojnë në kënaqësinë e Allahut Azza wa Jall. Që tu duhet më shiku edhe gruaja edhe burri. Që kjo është mejdani ku shikohet burimi i përshtatshmërisë. Të gjitha tjerat që janë të papërshtatshme anulohen në hijen e kësaj. Por nëse nuk përshtaten në fe, nuk përshtaten në udhëzim, nuk përshtaten në fjalë, nuk përshtaten në vepra, apo nuk përshtaten këto, çdo përshtatshmëri tjetër do të jetë e paqëndrueshme. S'ka mundësi më nejt. Përveç nëse të dytë apo nuk janë të mirë. Atëherë po përshtaten dikun tjetër, por jo për shkak se janë të mirë. Po për shkak se janë diçka tjetër pastaj, sikur se e ka përmend Allahu xhallahu ala. Po nëse një burr është i mirë, me kuptimin që ka më i mirë në fjalët e tij, i mirë në veprat e tij, por gruaja se ka këtë dert me kon këtu e mirë, ajo më dert e ka me kon dikun tjetër e mirë, gjithmonë do të jetë aktive pa përshtatshmëria. Dhe e kundërta. Nëse gruaja dert e ka devotshmërinë, fjalën e mirë, veprën e mirë, gruaja ka dert ushqimin halal, por burri s'është kaq i kujdesshëm këtë drejtim, atë gjithmonë do të ketë fërkime në këtë medan të papërshtatshëm për të vazhduar me tutje jetën bashkëtorë. Dhe kjo vlen pastaj ndëruar në çdo raport ndërnjerëzor. Përshtatshmëria mes njerëzve duhet bëhet në këtë aspekt. Në fjalën e mirë, në veprën e mirë, në sjelljen e mirë, në fitimin e mirë e kështu me radhë. Nëse këtu i kemi syt dhe këtu lidhemi me të mirë, atëherë padyshim se do të jemi të përshtatshëm për të vazhduar me tutje udhëtimin e miqësisë dhe shoqërisë. Përndryshe do të jetë terren i papërshtatshëm, nuk shkon. Një fjalë, një vepër apo çka do të qoftë do ta aktivizon këtë papërshtatshmëri. Prandaj duhet që, sikur që e përmenda, besimtari ta kërkon gjithmonë ta kërkon shoqërinë që i ndihmon kësaj përshtatshmërie. Është tamam me të. E në qoftë se vetë ka probleme, duhet edhe vetën tonë me e shiku, atëherë të mundohemi që të përmirësohemi, që të jemi individ i përshtatshëm i xhamatit të muslimanëve. Në qoftë se him në shoqërinë islame, në xhamat, ka dera e namazit, ose ka dera e agjerimit, mirë po me vete kemi të trashëguar, të kaluarën tonë, nga fjalët edhe nga veprat që s'kan qenë të mira, atëherë ne, çdo kush prej neve e sjell ka një dozë të papërshtatshmërisë në xhamat. Apo tani s'mbohemi rahat. Sikurse po e vrejmë fatkeqësisht, apo sot në xhamatin tonë muslimanëve, nuk kemi të përshtatshëm hala mirë, hala po vrohem, hala po grithëm, apo hala po shtym, hala se kena gjetë vend, hala se na unj mirë. Çka ke po kur të ulesh mirë, tani s'rahati. Një rahat, po më bëm për shembull tash, ti pa jetë ngushtash ders. Edhe 3 vjet tu kanë ulën në kom. Apo ai përshtatshëm me ngu dersin? Problem është. Smur du të atë unë në rahatanu. Po rahatanu. Andaj edhe na që sot e kena sill bërllogën e të kaluarës dhe me këtë kena sill ambient të papërshtatshëm. Tash njëri e ka sill me një aspekt, e tjetri me një aspekt, tjetri me një aspekt. Kështu që na jena xhamati muslimanë është e vërtetë, na jena namaz, na xhirimi, në islam elhamdulillah. Mirë po ambienti ala nuk është i përshtatshëm që të lulëzon vllazëria islame. Për këtë arsye edhe shati se subhanallahu, me sa thjeshtësi dëlshesh pa përshtatshmëria e këtij ambienti. Për një fjalë hallakon bot. Për një sen thjesht dëlshesh ala si imrahat. Hala si imrahat. Ana sikur që ka thonë një prej mendimtarëve të njohur, ka thonë në qoftë se një mik i joti, apo për gjëra thjeshta ndahet prej teje. Qoftë një mik i joti, befas, apo për një herë largohet prej teje, thotë kjo është rezultat se ka përfundu aktrimi. Apo se s'ka qenë real, ka qenë aktrim. E na kon të lut, se kena pas për më. E sy të kallët loja shkoj të shtëpia apo. Apo se u prish. Jena tu ata që kanë për një më, ata shkojnë të shtëpia. Ata që kanë për një më, nuk doan më një herë, ata rrin. Përkundër presionit, përkundër shtypës, se për një më ka ai s'ka ku më shku. S'ka ku më shku. Andaj
A keni pa për shembull kur fëmia luajn kur improvizojnë familje, apo njëri baba, njëri nona, njëri djalë, fëmia luajn fëmia me edhe në moment caktuar kur dikush s'përshtat me tjetrin, do të përshkëtet shtëpia. Te loja është prishet thjesht pse sukon e familja kur sukon. Kanë qenë duke aktru, që ata prishet thjesht. Mirë po, a e bën që i fëmit njëjtën në shtëpi vet kur e rrej baba ose nona, u ka loja se shkova në shtëpi, s'ka ku më shku. Këtë shtëpi e kam për një me. Pe kësaj nuk dilet si pi asaj që kesh të lujta. Apo se këto janë për një me, që kjo shtëpia jam. Edhe pse ndoshta e rrej nona, edhe privon nga loja, edhe pengon për shumë mirëve, o pet nuk ja bën çka ka bu para gjysore, shokëve në rrugë. Pse? Pse s'pia bën? Atë janë ku të lut. Apo ne shpeshherë nganjëherë kam përshtypjen se na halojna duke aktru filmin e vëllazërisë islame. Halas që na do në realitet. Apo tash filmi u kry, s'ka filmo. Tash është për një me. Apo nuk ka më aktrim. Nga se çto është ajo e mira. Çto duhet me kon. Në qoftë se nuk është ky xhamat i mirë, kush duhet me kon i mirë? S'ka të mirë. Në qoftë se njerëz që falen që janë të mirë, që njerëz që ndjekin pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, lexojnë Kur'an, agjërojnë, që ta nëse nuk janë të mirë, ku kemi gjetë mirë? Po nuk po që ka nëse 10% ka të mirë dikon që tu janë. E pse s'po bëjmë rahat? E që kjo problemi, përshtatshmëria. Apo halas se kanë gjetë modelin edhe kodin e të përshtatrit me njëri tjetrin. E çka po na bën që mu forku hala bërllogu të kaluamës atë. Apo levlo në haxhat e viteve të kaluara shpesh kemi dëgjuar për te gurt kur i gjujnë. Te gurt kur i gjujnë. Kjo pa me shpeshherë, subhanallahu, një ja lidh me çdo gjëra. Te gurt kur i gjujnë musliman, çfarë ndodh kjo? Veç prit ka ditën e parë të gjujtjes së gurve, prit në 2 ose në 3 lajme sa vetë u ndek. Se për që ka dekun 100% nuk unë e sigurt. Veç prit sa. E tani herë 50, tani herë hëpken 300, herë hëpken 200, gjithmonë që ka pas. Apo të fatkeqësisht. Edhe kanë studiu ata që mirë me punë, pse Allah po mytën hallku, pse po mytën? Është e vërtetë që nuk ka vënë është i përshtatshëm, tash e kanë bërë gjon elhamdullah, kanë rrethu, e kanë rregullu, po edhe përpara ka mujt, kur kush mos me dekë më gjujt gurt, ka mujt. E pse po mytën? Një pishkaqeve kryesore, ndëruar, që ka shkaktuar në vrasjen edhe vdekjen e haxhive, tu shku me gjujt gurt, ka qenë sa ata që kanë ardhur me gjujt gurt, apo kanë marrë me veti këtë teshët e tyne që është dash milion dikun tjetër, apo e i kanë lënë rrugë këtu. I kanë lënë rrugë ku vinë me gjujt gurt. E ai që ka marrë me gjujt gurt, ai ka marrë në thu në kuferin tëm, e ka marrë thu në kesën tonë, apo urxuar masinë edhe të tjera ato. E thësha subhanallahu, një kese që sa viktima. Një kese me tesha të pastërta që me to muslimani u kon të u fal, haxhu u kon. Apo po një kese me tesha të pastërta në vendin një duhur sa viktima po sill. E një kese me tesha të papastërta nga xhahiljeti, apo me boç ato me lën rrugë, sa njëri merr thunë të Allahut. Sa pasoja mundë me pas. Shumëta, edhe po kemi. Andaj largoj teshat e tuja të vendi i duhur. Apo ato që janë të pastërta vazhdoj me i përdor. Ato që janë të dyta, gjuje vëlla ose laj, po mos e lën rrugë të njerëzve, apo ka se nuk rrihet. Andaj sikur se kanë Abu Hanifa rahimahullah. Po të kishim pas gjunat s'kishim mujt me nejt afër një të tjetrit. Mirë, këtë fjallë të banive, çka kuptojmë na? Nëse kërështë e marrëm këtë fjallë dhe themi se qënë Abu Hanifa rahimahullah, çfarë një devotshëm ka thonë kam gjuna, kjo s'është diçka e madhe, ka thonë dikush më mirë se Abu Hanifa rahimahullah këtë fjallë. E çka ndirin për kësaj? Abu Hanifa rahimahullah ka dashur me tregu se nëse nuk kanë erë që njihet, ato kanë diçka tjetër që penguajnë me net mes vete ato. Andaj gjunoja gjithsesi pengon me mes vete. Në qoftë nuk na detyron mu largu për një ditë për shkak të erës, se s'kan erë, na detyron mu largu për një ditë për shkak të gjërave tjera. Andaj njëri me menu për shembull, çu këtë sallë ku jemi sa njëri jemi këtu alhamdulillah. Po nëse njëri të fani shpreh, po duhet ka njëri me çështu praktikisht mi dosane për me kuptu ku jemi. Para mëna secili
apo në kese me i papru tisht e pala me këto. Apo, a i shnajnë këtë dhumë, edhe pse kur gjë s'ka. Që ato tishtat njëta që të papastër ta, apo nga djersa, nga kujt i qëfar, me bo me i veshë pet, bën më falë me to, se s'kanë dytësina në to. Po me gjithat, me i pru në venin këto, e bën këtë ambient të papërshtatshëm, po e bën të papërshtatshëm. Në esencë ky ven, a është i përshtatshëm me nejtë, po, që s'ara atë përim, bashkë. Po sjellja e gjërave në këtë ambient, me që s'janë të ambientit, s'janë të këtuit, se kanë venin këtu, e bën të përshtatshme. Andaj çdo kush në kur sjell shoqërinë islame, fjalë që janë të përshtatshme, sjellje të përshtatshme, vepra të përshtatshme, apo si përshtaten këtij mentaliteti, si përshtaten ambicieve tona. Ky muhabet që ti po i bën o vëllai nderuar, nuk i përshtatet rrugës përmirësimit tëm, se kjo si kontribon kësajna. Apo ky mentaliteti joti që ti e ki, si përshtatet asaj që po do na bësh ku bash, si përshtatet, hjekje. Nga se herë do kur do, kena mu fërku si pasojë kësaj papërshtatshmërie. Po domosdo. Andaj çdo fjalë që është e papërshtatshme për ambicet tona. Çdo fjalë që është e papërshtatshme për arritjen në xhenet. Çdo vepër, sjellje që është e papërshtatshme për përmirësimin ton, ta largojmë. Ta largojmë që t'i garantojmë njëri tjetrit ambient të përshtatshëm për të mbijetuar si musliman. Por ndryshe s'kena mundësi të përmirësojmë. Nuk kena mundësi. Prandaj Allahu xhallahu ala me emrin e tij Tayyib na thra që të bëjmë edhe na tayyibin. Na të bëjmë të mirë, nga se ka thonë të mirët janë për të mirë, të mirat janë për të mirë, të mirat janë me të mirë. Mirë, po nëse me papërgjithësi sillemi ndaj njëri tjetrit, dhe absolutisht nuk na shqetëson shqetësimi i dikujt. Që atë shqetësim ne kemi shkaktu, atëherë kjo padyshim e bën ambientin të papërshtatshëm. Prandaj me të vërtetë është shqetësuese ajo që njeriu arrin të ai rezultat kur analizon gjendjen e përgjithshme të raporteve të muslimanëve mes vete. Që të janë ata që Allah ka thonë që ky është për çita. Apo nga se që ky vëllai joti është për ty Allah ka thonë, i miri me të mirë. Se ku është tjetër për ta? Hajde dil rrugë gjëje ti ski. Që ta njerëz të xhamive, që ta njerëz të dersave, që ta njerëz që njëri për tjetrin. Çto Allah ka thonë, at-tayyibatu lit-tayyibin, të mirë për të mirë. Që ta Allah ka ju jeni për një tjetrin. Po nëse po jemi zot, e pa atëre ka problem atëre në cilësim, atëre nasin atë mirë, pra. Na duhet me kënd mirë. Prandaj sara na nuk përshtatet njëri me tjetrin. Përshtatshmëria nuk ka të bëj me me ato që nganjëherë na mundon me analizu. Për shembull, s'u shkon muhabeti. Muhabet, mos më shku muhabeti, mos shkumja e muhabetit, apo nuk përdhon hasad. S'ka lidhje kjo me këtë Allah, çka ka lidhje me këtë? Ka plot ashab që s'u ka shku muhabeti. A ka ashab që s'u ka shku muhabeti, s'ka, a ka? Ka pas, që më konë ata krejt, a jënë konë krejt ashab, se u bekri më mirë na krejt jënë konë një ndasht për Allah, jo, sa i ndasht për Allah, komplet, ama s'jënë konë raportet njëjta. Pejgamberi sa zëmë si kësu konë me ton njëjt. Apo, i ka shku muhabeti me Bubekrin, po si ka shku që ashtu njëjt me tjetrin. Andaj muhabeti s'ka lidhje me refleksionet të tjera. Mu s'ta shko muhabeti në ato, mirë po dashuria mbetet, respekti mbetet, vllazëria mbetet, sakrifica mbetet, apo modestia mbetet, mëshira mbetet, këto mbeten. Ndërsa për një mos shkumet muhabetit, krejt shkojnë. Për një mos përshtatshmëri në natyra së përshtatet, apo tani si përshtatet as dini, as menhegji, as kurgjës tani si përshtatet. Pse? Se si përshtatet natyrës atë. E kam natyrën që së më përshtatet me këta. Po kush natyrani së përshtatet, po pse pe bane edhe fin pa përshtatshme taj me ta? Që kjo është aqa, duhet ta kuptojmë nga emri Allah xhallahu ala at-Tayyib. Mirë po, kjo bëhet kështu të lëndëruar atëherë kur ne i marrim parasysh ato që Allah xhallahu ala i ka përmendur dhe i ka bërë vendimtare për t'u bërë na të mirë. I ka bërë vendimtare për t'u bërë na të mirë. Prandaj le të mbetet projekt i çdo kujt për neve që të bëhet i mirë. Dhe duke u bërë i mirë me plot kuptimin e fjalës, të garanton ambient përshtatshëm për t'u ngjit me të mirët, për t'u bashkuar me të mirët. Ka son konflikt se na me këtë gjendje që kemi, na as me ashab të rahat shumë bëmë. As me ta shumë, edhe me ta shumë pas muhabeti shumë shkanë mu fort me Umerin. Ky fort
Mësu kështu apo? S'kan, ka plot që shku mohabetin me Omerin. Dikush që shku mohabetin me Abubekrin, si shkan. Apo? Andaj, përshtatshmëria s'ka të bëjë me natyrë. Apo? Që ta ka Islami, me kon mbi natyrën, me kon mbi mentalitetin, mbi kulturën. Këtë i ka thënë Islami. Se edhe ashab s'u kon lule dritë para se marrë Islami. Ju kon përshtatshëm mirë kanë shku, po Islami ka që ka kurrizuar thon. Jo, ata ju në hongër me zvete. Ata që në kon të pa përshtatshëm për një tjetërin, që për një deve 40 kanë luftu. Te e kuptan? Që kon të pa përshtatshëm. Kur farë përshtatshmëria s'kan pas. Të parëmëna për shembull, çfarë emna kanë pas veç një herë ata. Në xahiliet. Pe emna më të përhapur që ka qenë. Emna ka qenë emri kelb, qen. Pse? Se han armikun. Cilën kojshin e vet. E çu kanë pas emna ata. Esed, Luan, në kundër kujna, ata arabë s'kanë luftu kundër Persis, as kanë guxuar me shkumenja. Luan, ndaj kujt? Luani i Efsit kundër deleve të Khazrejit, me hongër. Arabë të vetë me hongër. Që ta jenë konë? Ka një të pa përshtatshëm totalisht me zvete. Që shkarit Islami ka bëhet përshtatshëm. Apo? Ti veç me emna, mund me sjell për shembull. Apo? Shembull të ashabe që ti din. E ki lezu për ta, që shkanë lidh me zvete? Po kur në kurës nuk mundesh në bazë të sjellje me dallu kush është Efs e kush është Khazraj. A mundesh me dallu? Kur? E dallon veç kur të lexon historinë. Apo fulan ibn fulan al-Ausi. Ky ka Efs. Fulan ibn fulan al-Khazraji. E Khazraj ka. Dyfisë që janë hongër me zveti, apo me veç me këtë e dallon. Ndërsa me sjellje, me përshtatshmëri, me unitet nuk i vren këtyn ansar. I ka bashku Islamin në një emër, i ka shkri Efs dhe Khazraj, i ka bëu ansar. Apo i ka bëu të përshtatshëm. Pastaj ansar i ka bëu të përshtatshëm me muhaxhirët. Sa janë përshtat? Përshtatshmëria e ansar e muhaxhirët në takimin e parë, apo është e mahnitshme vëllaznia apo. S'ka marrë trajnim me pejgamberin sa në Mekë ose në Medinë, apo ka dalë në burra. Ju jeni kon të mentalitet e di, keni jetu ti të tërkon, ti ke jetu në qytet, ju në katon, ti e kon gjithmonë i lazdrum, e ky s'u kon i lazdrum, ti e kon gjithmonë që ke pas, e ky s'ka pas, tash trajnime për të integruar muhaxhirt në Medinë. A ka bëu pejgamberi? Jo Allah, ditën e parë, bele i ka thu ashab pa shku vet. I ka thu muhaxhirt në Mekë pa Medinë pa kon vet. Hiç ka pasur me kon. A janë për shtat, a është dash me kon gjithë pejgamberët ka dal. A është dash me shku, fillimisht me shku pejgamberi në Medinë. Unë i pari këtu se kur vin këta pa përshtatshëm, alo si mësu këta merr në bashk. Për ka të kjo përshtatshmëri e ashabëve me zvete që kur s'jon pa me zvete. Kanë qenë dallim i madh në me tjetrin. Me kelit, a din çka ka kon Medinë për Mekën. Nuk di çka më thon, a din si për shembull larg Islamit tash, po flas me jargonet rrugës dhe xheheletit, apo si dikush mund rrit, për shembull në krye qendër, apo edhe atje në krye qendër me konopet në krye qendër, edhe dikush tjetër me ardh për një vend që që është fshat apo më, po të na zizat për aty vani vinë atë. Se çu kon Mekë për Medinën. Mekë kon metropol, vani këtë botës, apo kultura dhe mentaliteti me kelive ka qenë larg me dinelive. Medinelitë kanë qenë njohur njerëz tegër, që hahën, vrahën. Medina emri ka pas Jethrib, emri ka gjitë vani qortum, mos hekto, okulla bëri. Që kjo kon Medinja? Para mëna subhanallah, apo çasi përshtatshmërie me zvete nuk vren dallime. Nuk vren dallime. S'ka nënçmime, s'ka përbuzje. Çka që janë përshtat kategoritë e ashabëve me zvete, çuditështi. Pejka, pse i ka bëu të mirë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Me këtë fe, si të bëhen të mirë, këtë dallime të largohen, këtë komplekse të largohen, këtë paragjykime s'ka çare, bën të përshtatshëm me zvete. Nga përshtatshmëria e madhe i ka bëu vëllazër. Si ka shku? Apo as s'ka thonë që fillimisht ju jeni shok. Ka dal, ne duhet më zbuta se këta njerë jeni shok. E tani ka dal, ju jeni shok, ata kush jeni, që s'ka ngat jeni. Dhe mas kush që ju jeni arab, një gjak jeni. E tani në fund tu dek, pejgamberi mas 20 vjet që rebe burra, më tu dosh më thon, po s'mësha se si një kont përshtatshëm jeni vllazën. A ka bëu këto kështu pejgamberi?
Jo valla, peçi ditën e parë, ka thonë ti je vllai i ti. E morë vesh? Po e morë vesh. Hajt çka ke morë vesh, bro? Hajt që po kështu po them. Hajt çka ke marrë vesh derën se ky vllai i këtij, çka ka marrë te Rasulullah. Sa'd ibn Muadh te Abdurrahman ibn Auf. Vllai jam, a bëra që kom vlla po. Gjysën ke çka kam është e jotja. A ka marrë vesh mirë Rasulullah? E mirë ke marrë vesh. Apo ai teatri 2 katë kom shpinë. Rretin katnal, po. Asim gjendje, po ka dikush në krizë me kon. Do të na rujt shtëpia më u koll në muslimani, apo në javë ditë më dorë me bosas me mod shpejt neve, bëhet problem. Të ngusht, problem, zhurëm, po bëhet sum po hisëm, po apo në javë ditë me mod. Ai ka mojt përjetësisht. Sa dush rrepta. Edhe dihen shtëpiat e ensarve, e dihen shtëpiat tona ato. Apo shtëpia tona janë të ngushta për ta prit edhe musafirni musliman. Për 2 orë, 3 orë me e prit që duhet ato. Se lemo me pas banor të vazhdueshëm për shkak problemeve që ai ka. Që kjo është s'përshtatëm na. Apo natyrën e kom, sa problem natyra ato. Në korp natyra. Problemi është kjo. Kjo si nuk ka rregull tani, kjo s'len rahat, me kërkon s'përshtatës tani. Veç me ata që kjo dan. E këta tani janë lëllë, çeshet, qysh të lyp kjo, me ngjyra, kolorit. Andaj duhet që të përshtatemi në kuadër të emtat e tajib. I miri me të mirin. I keqi me të keqin. I mirin fjalë me të mirin fjalë. I mirin vepra me të mirin vepra. I mirin kuptimet fesë me të mirin kuptimet fesë. I miri në devotshmëri me të mirin. Çfarë përshtaten? Në qoftë se me qëta gjenë përshtatshmëri, janë rregull. Prandaj ka thonë pejgamberi në hadithin që transmeton Buhariu në Sahihun e tij. Ka thonë hubbul ansari min al-iman. Ka thonë Muhamedi me i dashur ansart është iman. Apo kush i don ansart është sheja e besimit, imanit. Ai që përshtatet me ashabt, s'mundet më bëra atë. Çai thon këti njëri? I thon i dytë. Se si përshtatesh apo ti me çuç tash ti për shembull në një raport caktuar, për shembull në infektologji më shuat, këtë njerëz smut, apo atë të duhet me pajisje të posaçme më afro, me të lonçë të çnosh, atë rrihet u kënaqja. Apo me çu dikun të dënjerë që në dhomë që njerëz për shembull aty janë raporti ortopedist, njerëz të thym, njëri bërtet pe dorës thymet e pe komës, atë rrihet vëllai u kënaqë, mashallah, çfarë zona, apo a thosh, jo, do të s'po shahat, se ti si i thym. A ti me koni thym, ti senin ato Allah të partit, se tonë keni një dert. Apo andaj brit më shkon orkestrume, s'ka problem. Rahat, se tonë e kanë një dert, një dhimbje të kanë. Ama njerën e shnosh me çuç aty, problem bëhet valla. Po njerën e smut, i thym, që sa më të rahat me punë ders. Të mirë është, apo pa ai zbohet rahat valla. Apo zbohet rahat se ato shtremën dikon se s'un rriks. A problem ambienti? A problem neja? Jo, problem është gjendja e tij. Problem është gjendja e tij. Andaj nëse na nuk përshtatemi me sahabët e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, nëse na nuk mundem u përshtat me ambientin e selefit, apo jo, këta janë kon nalt, këta janë kon shumë, këta janë kon na çu dina me, apo s'përshtaten me selefin, ti e problem vëlla. Ato normal janë kon. Ata s'un kon ka 3 metra të madh, as i kanë pas ka 500 kg, që si janë kon, që si njerëz janë kon. Edhe e kanë barë këtë adorim. Që s'përshtatesh me selefin, ti e problem. S'përshtatesh me ashabt në besim, në dashuri, në sakrifis, ti e problem, unë jam problem. Andaj Allahu ka on të mirët me të mirët. Apo andaj emri Allah xhallahu ala i mirë na mundson që të bëhemi të mirë dhe na mundson që të lidhemi në emrin të kësaj të mire. Që ti përshtatemi njëri tjetrit. Por në qoftë se nuk i kthejmë dhëmt ka duhet mungjit, apo s'funksionon vëllai. Nuk funksionon. Njëri e ka kthy shpinën, edhe e ka qit kryt, edhe e ka qit dorën, do në mulidh. Po s'ban Allah kështu. Nuk ban. Do të më di secili çka duhet më ofru këtij xhamati mu lidh në dhëmzor. Me kuni përshtatshëm, po ndryshe nuk lidhem. Ajo që ka kërku shariati, çaja duhet me kon dhëmzori që mlidh me ty. Apo se ngjitet në dhëmzorin tën, edhe dhëmzorit ngjitet në dhëmzorin e tij tjetrit. E kështu bëhet përshtatshmëria dhe funksionon makina për mrekulli. Ama kur del nga sistemi i dhëmzorëve, nuk lëviz, nuk jes përpara. Prandaj na kena problem me jes përpara për shkak se dhëmzorët nuk janë ngjitur ç'është duhet. Kam problem në këtë përshtatshmëri.
Dhe pe pikave të fundit për fund dua t'i përmeni në shpejtësi disa pika që kanë të bëjnë gjithashtu me këtë çështje që po flasim për të qenë i mirë. Andaj nga ndikimi i emrit të Tayyib në jetën tonë të përditshme që të jemi të mirë në ndëruar është që mos të shikojmë përveçën të mirë. Apo me sy tona shiko vetëm atë që është e mirë. Mos shikoni atë që nuk është e mirë. Në çështë do më ndëgjoj vetëm atë që është e mirë. Mos ndëgjoj atë që nuk është e mirë. Gjithashtu kur don me shfaq diçka para njerëzve, çka do qoftë ajo me shfaq? Shfaqe atë që është e mirë dhe shfaqe në mënyrën më të mirë. Andaj Allah xhallahu ala ka porosit që kur themi ka thonë thuaj aty që kanë besuar yaqulu allati hiya ahsan. Le të thonë atë që është më e mira. Në komunikim njëri me tjetrin, apo duhet t'ja themi njëri atë që është më e mira. Që të del për neve e mira dhe kjo e mirë të del në mënyrën më të mirë, nga se ai që është i mirë kështu na ka mësuar. Në qoftë se ka kuptuar drejt emrin e Allahut i mirë, atëherë në veten tënde, në brendin tënde, mos të fshihet asgjë pas e mirë. Nga se dikush mund ta shfaqë të mirën, por ta fshihet të keqen. Atë s'ka kuptim shfaqja e të mirës, nga se fshehja e të keqes do ta njollos këtë mirë. Domosdoshmë. Prandaj sikur se ka thënë Hasan al-Basriu, rahimahullah, nuk e fshehet dikush një gjë në zemrën e tij e që mos ia nxjerr Allahu përmes gjuhës së tij. Gjithsesi, çka do që të mshef për dikon nga e keqja, nga paragjykimet, domosdoshmë atërshet gua, ama komo do pi guas, patjetër. S'ka çfarë pa dal. E çet gjua nuk e mon. Prandaj, nëse don me dal mirë për teje, apo duhet me mshef mirë. Duhet me e fshehta me kone mirë, që pastaj e dukshme dhe hapur atë e mirë. Po nëse fshehem për një dërin paragjykime, mendime jo të mira, gjëra, do të dalin këtu. Gjithsesi do dalin. A del pastaj përmes veshit, a përmes gjuhës, a përmes syrit, a përmes dorës, kjo pastaj nuk ka rëndësi, po do të del. Pra nëse ke kuptuar emrin e Allahut i mirë si duhet, fshihet mirën dhe shfaqet mirën. Gjithashtu për asaj që duhet kuptuar dhe ndikuar nga Allahu i mirë është që të jemi nga ata që e përhapim vetëm të mirën. Mos përhapim të keqen. Të përhapim vetëm ato fjalë, të përhapim vetëm ato raste, vetëm ato tregime, vetëm ato ngjarje, të përhapim vetëm atë që i kontribon për shtatshmërisë e muslimanëve mes vete. Mos përhap atë që ja u prish dhëmzort. Me nxikën atë 2 dhëm 1-1, edhe që ata më shih me nxir, mos e përhap pas atë që është e mirë. Përhap vetëm atë që është e mirë ose hesht, sikur se ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Kush ka besuar Allahun dhe ditën e gjykimit, falyakul khairan, le të flet mirë Allah, ose hesht, çuj, më mirë mos fal hiç. Nëse nuk bën njëri umushunu në makineri që përdon veç zi, apo makineri që përdon veç prishje, mos përhap. Po çështu ke, a ca staja, pa anja i tha, çështu ke, po ti mos thuj. Ti mos e përhap të keqen, përhap të mirën. Përhap vetëm të mirën mes muslimanëve. Përhap vetëm gëzimin mes tyre. Përhap vetëm disponimin, vetëm unitetin. Përndryshe hesht Allah. Mos përhap diçka tjetër. Asa pak jena damë të coptuar të mërzitur, që la dikush marr me ashtu këta, përhapë o i mirë, përhapë të mirën. Dhe o e mirë, përhapë të mirën. Përhapë në të mirën dhe bëuni të mirë. Ai që ka kuptuar drejt, emri Allah e Tayyib, i mirë, dhe ai që ka kuptuar drejt se nga i miri vetëm e mira vjen. Ai tenton me çdo mundësi dhe me çdo kusht mos ta njollos të mirën. Mos e njollos të mirën me asgjë, mos e njollos këtë mirë, këtë shariat, me fjalët e tua të pandërgjeshme, me përgjigjet e tua të padijshme ignorante. Mos fal për këtë fe, padije se e njollos. Mos thuaj kjo s'bën është haram. Ndërsa në esencë këtë ulemat kanë bën, mos e njollos. Mos e njollos këtë fe duke lejuar atë që shariati ka bërë ndaluar, kjo njollosje. Mos e njollos shariatin me punët e tua, mos e njollos shariatin me asgjë. Por mundohet që t'ja rush këtë bukuri, nga se Allahu është i mirë dhe feja e tij është e mirë. Andaj të munduemi maksimalisht ta ruajmë këtë mirë dhe këtë bukuri, mos ta njollosim. Nga se kjo është kuptimi i emrit të Allahut të Tayyib në jetën tonë. Ndikimi i këtij emri është që mos ta njollosim të mirë dhe atë që është e bukur. Dhe gjithashtu
Mos ta luftojmë të mirën. Kuptimi i drejtë i emrit të Allahut i mirë është që kudo që ndëgjojmë se ka mirë, të bëhemi bashkëveprues në atë mirë, të bëhemi argat të asaj të mira, mos të luftojmë të mirën. Nga se ai që lufton të mirën nuk ka mundësi me koni mirë. Mos e lufto hajrin. Kudo që përhapet hajri, përhapet e mira, përhapet dashuria ndaj Allahut xhallahu ala, përhapet stabiliteti që dëshmoria në fen Allahu xhallahu ala, mos u bë pjesë e saj. Në kuptim negativ të luftimit e saj. Të luftohet me fjalë, të luftohet nganjëherë me hesht, të luftohet. Nganjëherë luftohet me gjeste, me gjithçka, mos e lufto. Mos e lufto. Nga se pejgamberi sa më ka mallku vrasësin, apo por e ka mallku edhe atë që jep isharat për vrasje. Wallahi, veç me sy me bëj kështu. Edhe si pasojë e kësaj, më vra dikush ti e vrasës. Po sa zbonane. Veç me sy ja ke bëu dikujt, është vrasje. Nga se kur ka hi Ikrme ibn Abi Jahl tek pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, mas keq ka bo, dhe ka hi disa prej të mëdhejve, ende kanë qenë në ndytësirën e të kalumës të keqe, çka kanë bën nga vrasja e ashabëve dhe nga vrasja më dashur të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam i kanë dëgjuar dhe kanë dalë nga tenda e tij. Atëra e kanë vërejtë që pejgamberi sallallahu alajhi wasallam s'ke i kënaqur me ta. Omeri radhiyallahu anhu tha, ja Rasulullah, pse s'bone me shaj në moment e kështu me kokën. Tha, s'jam munaj që në mashtrim i vroj njerëzit atë. Apo andaj nëse vroj dal ballaballi them. Ama jo me intriga, me fjalë pas spine, me syje, me shaja, kështu s'bën pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, s'bën kështu pasues e tij. Apo nuk bën shkaktar që me fjalë indirekte, me përhapje të lëme të caktuara kështu më radh me luftu të mirën apo. Nëse je burr edhe s'të pëlqen e mira dikujt, dili ball, edhe thuaj që kjo nuk ka rregull, që kjo s'bën, që kjo një lloj të mirën. Ndërsa me intriga, me thashë thëme, me fjalë poshtë përpjet, me luftu të mirën, ndërsa kur ballavaçosh e shpreh se po duket e mirë, kjo është dyftësi e rradhës. Dhe kjo është poshtërsi që nuk duhet besimtari të jetë i ndyrë dhe të jetë i zhytur në të. Prandaj besimtari është i mirë dhe nuk e lufton të mirën. Nëse lufton diçka, lufton ballhapur dhe faqebardh, edhe lufton pse mendon se është e keqe dhe e din shumë mirë pse është e keqe. E dëshmon dhe e tregon. Përndryshe, nuk ka mundësi mund është e mirë, po mos më pëlqen. Atë ti si je i mirë. E këtu duhet të ketë diçka që nuk është rregull, nuk është mirë apo. Andaj, nëse je i mirë, dhe nëse e ke kuptuar drejt emrin e Allahut i mirë, mos e lufto të mirën. Kur mos lufto të mirën, po bëu për krah si sa, me çka do të ke mundësi për krah të mirën apo. Nëse je i mirë, atëra përfiton nga çdo e mirë. Nga kushdo qoftë, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na ka mësuar që aja që ka dalë një e mirë, sa dhe ka thonë të vërtetën, që kja e vërteta e vetë me iblisit, që ata merja. Andaj, nga gjdo kush që del e mira, kush do qoftaj, mere, përfiton nga gjdo e mirë. Andaj, edhe pse ata që e kam përdu këtë telefon, si pas kuptimin tonë, nuk janë të mirë në besim, na përfitojmë këtë aspekt. Na dim çfarë të marrim nga çdo kush dhe dim të fitojmë nga çdo kush, nga se e mira është e shpërndam. Prandaj nga e mira e ahiretit dim pe ku të marrim dhe nga e mira e dunjas dim pe ku të marrim. Prandaj mësohu që të përfitosh nga çdo e mirë. Qoftë fjalë, vepër, këshill, porosi, pajisje, çka do qoftë, përfiton nga çdo e mirë e mos e privo veten tënde nga ky përfitim si pasojë paragjykimeve ose si pasojë gjërave të përcjellura. Është i keq atje edhe këtu s'ka lidhje. Këtu mund të jetë i mirë. Këtu mund të jetë i mirë, andaj përfiton nga çdo e mirë. Gjithashtu prej kuptimeve të këtij emri që po flasim për ta është se shoqërohu me çdo të mirë dhe ndihmoj çdo të mirë dhe gjithashtu pajesu me çdo virtyt të mirë. Çdo virtyt, çdo moral, çdo sjellje që ke ndëgjuar se është e mirë, pajesu me të. Dhe gjithashtu fitoje ato që sekon fillim me të mirë dhe gjithashtu pej kuptimit dhe ndikimit të këtij emri tek ne është që të mësohemi me të mirë. Se jena mësuar mos me pa mirë, jena mësuar mos me ndëgju mirë, jena mësuar mos me fol ndoshta mirë, apo dhe tash kur po tentojmë me kundryshe, po shfaqen refleksione të kësaj papërshtatshmërie, sikur se ka më herët, apo mësohu me të mirë, sikur që na mësuan gjithmonë me një keq,
të mësojmë me një mirë. Sikurse që na mësoi gjithë mos me fol mirë, të mësojmë me fol mirë. Sikurse që na mësuan jo me bëj gjithmonë mirë, të mësojmë me mirë. Andaj kjo fjalë ka kuptime shumë të thella. Mësohu me bëj mirë, mësohu me koni mirë. Se dikush nuk mësu, ke pa dikush mësu me koni lumtur. Mësuan gjithmonë dikush më gjithmonë mësu me nëshmu. Si të don ti me respektu, kujton që ka dikë interes për meje. S'ka interes, po mësohu që shtot, që kjo është esenca e raporteve, respekti dhe nderimi. Nuk është esenca e raporteve në nënçmie dhe përbuzja. Ha dikush mësu, në shtëpi vetë ka nënçmu, në shkollë ka nënçmu, rrugë ka nënçmu. Gjithmonë mësu me kon me komplekse, mësu me kon nënçmum. Dhe thash kur dikush vjen me nderu dhe me respektu, rebelohet. Kujton që dikush ka interes për ti ose ka një punë që kur çka ka këtu, s'ka kurrë këtu. Këtu ka veç respekt, ka thjesht ajo që është e mirë. A dhe mësohu me koni mirë, mësohu me të mirën, përshtatu me të mirën, kjo është ajo që duhet ta kemi parasysh të ky emër. Gjithashtu, prej ndikimit të këtij emri është që bëhu gjithmonë ai që mendon mirë, bëhu optimist, sikur se ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, tafa'al, apo wa yu'jibuni al-fa'l, ka thënë pëlqen të menduarit e mirë, pëlqen optimizmi, do të bëhet mirë. Mos u bë skeptik, mos u bë pesimist, mos u bëj që ja shton situatës edhe më tepër idhësinë dhe zymësinë. Mos e bë ambientin edhe më të mjegulluar edhe më të zymës se që është. Disponohu, apo prodho optimizëm, përhape mendimin e mirë, sikur që pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në çdo rast, sikur që kujtohet madje në rastet më të vështira, ka thonë kur e ka godit gurin me e qel hendekun. Ka ndalë shkëndizën nga goditja, ka thonë, Allahu Akbar, Allah është me i madhi, i pash palat e Kisras, apo, se si po binë duart e juaja. Farë Kisraja, në bukë s'kena me hongën, apo, në një gurë së më pëhjekën për i vendë, s'kena kurfa pajiset lutës, në kanara rapit të nanëve, ka thonë, pejgamberi sa më pëlqen me konë optimist që shtot, me menu mirë. Ju në thatë, jo optimist po munohem, po angazhohem, apo, jena tu munu, do të bëhet mirë, inshallah, e sirë Allah të mirën. Por mos të lejojmë që ndokush për shembull të na e imponon pesimizmin, qoftë me shkrimet e tij, qoftë me fjalët e tij, jo, përkundër të gjitha tentativave për të na gjynjëzuar, përkundër të gjitha tentativave për të na dëshpëruar dhe demoralizuar, përkundër gjitha kësaj, emri Allahut at-Tayyib na jep optimizëm. Na jep që gjithmonë të jemi optimist se me lejen e Allahut do të bëhet mirë. Përkundër gjendjes që shpëshihet, e vështirë e rënd, do të bëhet mirë nëse na bëhemi të mirë. Andaj përgëzo me të mirë dhe bëhu i mirë dhe gjithmonë fole të mirën dhe mendoje të mirën, me lejen e Allahu xhallahu ala do të jesh në lidhje me të mirën gjithmonë. Do të jesh gjithmonë në hijen e mbrojtjes dhe kujdesit atij që është i mirë. Në gjitha këto kuptime dhe ndikime të shumta në jetën e kësaj bote që janë të nevojshme për neve dhe të domosdoshme edhe për botën e ardhshme, vijnë nga emri Allahut at-Tayyib e shumë të tjera, nga se padyshim të mirat e të mirët nuk kanë fund. Dhe të falësh për të mirë nuk ka fund, por këto është njësa përpjekje që të prezantojmë para jush kuptimin e emrit Allahut at-Tayyib, me kuptimin e tij dhe me ndikimin e tij në jetën e përditshme. E Allahun e madh elosh që Allahut na bën të mirë. Na mundson Allahu xhallahu ala që atë që flasim të mirë dhe atë që veprojmë të mirë. Dhe kudo që të jemi veç të mirë për rrethin, të përshtatshëm me të tjerët, të kujdesshëm në raporte me Allahun xhallahu ala, të kujdesshëm në raporte mes vete. Allah na dhash të mira në këtë botë dhe në botën tjetër dhe Allah na ruaj nga zjarri i xhenemit. Me kaq po ja përfundoj sallallahu ala Muhammed wa ala alihi wa sahbihi sallam taslima katira.